Në bashkinë e Kurbinit ka nisur shpërndarja banesave të reja për familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019. Përfituesit e parë janë 522 familje për të cilët u holl shorti dhe do të akomodohen në lagjën e re të ndërtuar me financim të qeverisë turke. Kryebashkiakja e Kurbinit Melinda Cara thotë se procesi rindërtimit po ecën me ritme të shpejtë dhe se shumë shpejt do të nisë puna edhe për banesat individuale. Ka filluar dje procesi i shortimit të tipologjisë 2 plus 1, ku kanë dalë përfituesit e parë 136 familje, sot po hidhet tipologjia 1 plus 1, ku janë 142 familje, dhe në oraret pasdite kemi edhe tipologjin 3 plus 1. Në lagjen nish-nish të qytetit të lagjit, do akomodohen 522 familje, ku tashmo apartamentet janë të mbyllura dhe presim vetëm ceremonin e dorëzimit të qelsave tek banorët e Kurbinit. Në Kurbin janë dy zona për zhvillim, pra zona nish-nish tashmo ka përfunduar dhe po dorëzohet, ka filluar ndërtimi i zonës nish-dysh, ku tashmo kanë filluar 4 objekte kolektive, 4 pallate dhe pritet të ndërtohen edhe 6 të tjera. Për sa i përket shtëpive private, 218 familje kanë preferuar që të tërheqin grandet dhe të ndërtojnë vetë në të njëjtin trull, ku tashmë ndërtimi i tyre rreth 106 janë drejt përfundimit dhe pjesa tjetër janë në rindërtim e sipër. Ndërsa 225 të tjera është njësi zbatuese Bashkia Kurbin, ku për pak ditë fillon firma po vjen akomodon mjetet për të filluar ndërtimin edhe të 225 banesave private. Përfituesit e banesave shprehen të kënaqur dhe konsiderojnë procesin mjaft transparent. Por vetë jemi shumë të gëzueshëm dhe shumë të lumturshëm. Fati qartë i takoi. Zoti i marrë bëvë gjithësin. Shumë e drejtë, shumë e rregullt. Ne jemi shumë të gëzuar se kemi qenë shumë të tronditur nga tërmeti edhe rroft kryetarja e Kurbinit, Melinda Cara. Edhe ti gëzojmë shtëpiat gjithë njerëzit. E ju falenderojmë. Falenderojmë firmën turke. Që i bëri këtë mbrekulli. Edhe jemi shumë të lumtur. Kina erdi kjo ditë sot, kina edhe në falas. Bashkia e Kurbinit ishte një ndër zonat me të prekura nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019, i cili la të pastre rreth 2000 familje.